Mirë, jemi të rikthyer tani në studio në transmetim direkt programit i tajon me, sikurse tham pak më parë, një mik tonin, një mik të çdo studioje të televizionit dhe prezantimin për të do të ishte, nuk do të ishte tamam, nuk do të e vështirë gjeni fjalët e duhura, por me gazetarin Lir Ekonomin do të zhvillojmë një bisedë për fanolin në minutat në vim. Kënaqësi që na ka ardhur në studio. Mirëmëngjes, vërtet kënaqësi. Ne flasim në fakt për një biografi të re, Apostulli quhet, është një biografi që si do të përmbledh tre vëllime. Keni filluar vetëm me të parin sepse natyrisht një figurë shumë komplekse që do të ke ngelur shumë gjëra të thëna dhe akoma që presin të studiojnë dhe të zbardhen prej jush. Por çfarë përmban ky vëllim i parë? Apostulli. Pra cili është Noli që ne lexojmë në këto faqe? Po ky është Noli në fazat e tij përgatitore për të bërë ato veprat e mëdha, gjërat e mëdha. Do të thonë Noli nga viti 1906 kur ai vjen në Amerikë dhe vjen nga Egjipti, po kjo është një histori krejt tjetër. Edhe deri në vitin 1920 kur ai bën ca punë në Amerikë, punë shumë të rëndësishme dhe kthehet në Shqipëri. Është një periudhë 14 vjeçare, më pak se 14 vjet, që nuk paranjihet shumë, sepse ne priremi të merrem më shumë me periudhën kur Noli u bë kryeministër në Shqipëri në vitin 1924, po kjo nuk përfshihet në vëllimin me titullin Apostulli, që është vëllimi i parë. Logjikisht është pra vëllimi i parë 1906-1920, dhe logjika na thotë që vëllimi i dytë do të vijojë nga 1920 deri kur? Po, apo kjo ende nuk është përcaktuar. Ai shkon në Amerikë 1930-ën, këtu vjen ajo 24 famshme edhe disa vite të tjera në Europë. Po mirë, le ta nisim pak, le të mbetem tek vëllimi i parë, se sigurisht ai është në treg. Si mbriti Noli në Amerikë në 1906-ën? Ai mbriti nga Misiri, nga Egjipti, dhe kishte shkuar, mbaroi gjimnazin në moshën 18 vjeç në Adrianopoli ose në Edrene. Ai ishte nga një fshat që quhej Priktepe në Turqi, dhe kjo është më e çuditshme, ata flisnin shqip, ishte një fshat shqiptar, dhe atje mësoi shqipen, atë shqipen rudimentare të parën. Dhe pasaj prandaj mbaroi gjimnazin në Adrianopoli, ishte një gjimnaz klasik, atje mësoheshin gjuhët e huaja, mësoheshin shumë gjëra, njerëzit e mëdhenj të botës, pra erdhi goxha i formuar në 1918. Në Boston? Dhe pasaj filloi, jo, në Adrianopoli, Edrene, në 18 vjeç. Kur mbriti në Boston? Në Boston mbriti në 1906, pra, pasi shkoj në Egjipt, bëri disa vjet atje, dhe kur ishte 24 vjeç, ai shkoj nga Egjipti, shkoj në Amerikë, sepse Amerika mbash vëndi ku për niste një lëvizje patriotike. Për qëfar shkoj në Amerikë? Do më thonë, Amerika ishte vëndi ku shqiptarët kishin shumë shpresë, sepse ishin ato lirit, jo liria e fjales dhe kështu me radhë, dhe atje kishte shpresë që të mobilizoj këj komunitet shqiptarës, dhe këta pasaj të luftonin për pavarësinë e Shqipërisë. Po Noli bënte para, fitonte për të bërë gjithë udhëtime, në kuptimin që se flasim për kohën kur të bësh udhëtime nuk ishte e lehtë, se duket sikur shkoi këtu, shkoi atje, mori anijen. Nga e siguronte parat Noli? Ne themi follow the money, ndiq paran, është shumë e rëndësishme paraja, dhe ndonjëherë na duket kështu që këta patriotët bën këtë, bën atë, po ku gjenin parat, është pyetje shumë e drejtë. Po komuniteti shqiptar në them mblidhte para për këta njerëzit që merreshin me punën e komunitetit. Për shembull, u ngrit kisha shqipe në Amerikë, u mblodhën para nga komuniteti. Pastaj u bë gazeta dielli, këto donin para. Pra financoheshin nga njerëzit të pasur, le të themi, të kohës. Që ishte ose që punon. Pasur i themi ne, ata ishin kështu shitës, futash dhe shtafatesh. Un kam parë për shkakun ishin shisnin cigare ose gjëra kështu në ato rrugët e Bostonit dhe nuk mund t'i quajmë të pasur, mirë, po që kishin një mundësi ekonomike dhe financiare. Po të familja që punonin nëpër fabrika i jepnin ndonjë lek për këtë. Po si u lidh Noli me si thua, me vokacionin e tij për të bërë prift, me besimin? Ka dokumente që tregojnë këtë marrëdhënie. Po ai në fshatin e lindjes, ai në Ibriktepe, domethënë jati i tij ishte psallt, shkonte psallte në kishë. Nuk ishte prift, po psallt. Edhe Noli e ndiqte nga pasat dhe kështu ishte si pun sufleri, që i kujtonte ati se kur duhet fillonte të këndonte. Pra Noli atë mësoi shumë gjëra për kishën. Më vonë pasaj pasuroi këto njëri, edhe kur ishte. Ka dalë edhe një foto së fundmi gjatë vizitës tuaj në Shqipëri, një foto e Fanolit i veshur pra me veshjen e priftit, një foto e rrallë. Në fakt na e keni dërguar dhe ju mbasë ja kjo foto ja këtu është një foto e rrallë. Si e keni siguruar gjithë këtë? Jo, nuk është rrallë, nuk mund të. Nuk para e kemi parë le të themi. Po, mund të kenë parë njerëzit, por nuk është zbulimi im për shkakun. Jo, pyetja është gjithë materialet fotografike
dëshmit nga i keni grumbulluar ju për librin. O, kjo është një temë vete, pasaj unë kam kërkuar në skutat më të erta të planetit për të gjetur çfarë do që tjetë e mundur për Nolin. Vërtet. Kjo përfshin, po, arkivat e ndryshme, kam shkuar në bibliotekën e kongresit në Amerikë, kam shkuar në arkivin amerikan, kam punuar atje shumë, po, për shumë, në bibliotekën e kongresit unë kam studiuar gjithë gazetat djeli, se vetëm ata i kanë, i ka Boston, i ka Washingtoni dhe më duket New Yorku ka disa, po nuk i gjenë dot gazetat dhe ato gazetat janë esenciale për të ditur. Po në arkivin tonë ka patur materialet pa shkizuar? Shumë, ka patur shumë. Unë i kam kopjuar të gjitha dosjet që ka arkivin. S'kam vetur gjë nga pagës. Nuk e di, kam vetur apo jo, dhe gjithmonë është pa njërë. Po pasaj arkivi austriak shumë interesant. Po ka pasur, ka relativisht dokumenta të dhëna. Cili është dokumenti apo fakti që është ruetur mbi jetën e Fanolit, një nga më të rëndësishmit që ju e mbani dhe thoni kjo është. Ashtu jo, nuk ka në një... Nuk ka në një gjë që evidenton dërë të tjerë. Jo, këto janë disi janë si gurë të qmuar të vejë, si gjevajirë që janë të shpërndarë në liber, për shumë. Nuk mund të thuar që o e gjeta të ashtë dhe gjeta atë që... Po mirë, le ta kthejmë pak vëmendjen tek historia. Noli, le temi, shkon në Amerikë në 1906-ën. Çfarë bën Amerikë? Është vërtet që është nga të parët që ka shkuar nga shqiptarët e parë që ka shkuar në Harvard? Po, mund të jetë i pari që ka shkuar në Harvard. Besoj se është i pari. Shkoi në 1909-ën, kërkoi një bursë, ata ja dhanë, po me shumë sakrifica se kushtonte pak Harvardi. Po dhe atë Harvardi ishte një nga universitetet më të mira të botës, interesant. Dhe ai bëri çbëri, gjeti parat, studioj 3 vjet edhe me ndima, me burs, me kështu dhe ja doli. Dhe në qershor të 12-s mori një kështu BA, domethënë bachelor. Mbas sa kohësh rikthehet në Shqipëri Noli, domethënë mbas kësaj periudhës Amerikës, vajtjes në Amerikë. Kur rikthehet sërish në Shqipëri? Ai ka bërë një rikthim, ka bërë një kthim të shkurtër. Ne nuk mund të themi rikthehet, ai nuk lindi në Shqipëri, po shkoi në Shqipëri. Kur erdhi? Po, është qartë, po. Domethënë, ai shkoi njëherë në vitin 1913, ndodhi vetëm disa ditë aty, me sa duket nuk e pritën mirë, shkoi në Vlorë. Dhe pastaj bëri një vizit tjetër në Durrës, po shumë të shkurtër. Ka takuar Ismail Qemalin në Vlorë, ku është takuar me Ismail Qemalin? Kjo nuk dihet, është një mister, dhe ai nuk e thot këtë për disa arsye të caktuara, por un kam zbuluar një dokument për shkakun një nga ato xhevajirë që ju përmenda, ku dikush thot që ai e takoi Ismail Qemalin dhe i kërkoi atij të bëhej ministër në qeverinë e Ismailit, 1913. Po, i kërkoi Noli, po. I kërkoi Noli, dhe ai tha, po çfarë pune bën ju? Tha, un jam prift. Atëherë ti më mirë shko ande nga Elbasani ose Korça ata se sa. Po për jetën personale të Nolit, çfarë keni zbuluar, diçka që ndoshta ka qenë në errësirë dhe nuk e kemi ditur? Jo, janë kështu dhe këto grimca të vogla, po nuk është se ka kështu në një gjë të madhe, për shembull në një dashur e Nolit që nuk njihet ose kështu. Ka disa letra që unë kam po i shqyrtoj atë, po i zbuloj. Janë dhe një periudhë pak më të vonë. Në historinë e tij ka vëllime të errta, pra të pazbuluara gjëra, besoj se ka, besoj se ka, sepse Noli nuk fliste për çdo gjë. Për shembull Noli nuk tregon për marrëdhënien që ka patur me Bashkimin Sovjetik, për shumë, ai kishte një farë simpatie për një kohë për bolshevikët, vajtë dhe atje në 1927-ën, kjo është një temë tjetër, marrëdhëniet me Austrinë, për shumë, ai nuk fliste për këto marrëdhënie me Austrinë, sepse Austria, Amerika i shpalli luftë Austrisë në 1917-ën, dhe i druhej të fliste për këtë gjë. Një gjë duhet të kuptojmë, Noli donte që të integrohej në jetën politike shqiptare, në kuptimin që sigurisht që donte. Pa tjetër, po. Ku donte të arrinte ai? Ju flisni, ju më bërë përshtypje një përshkrim tuaj gjatë promovimit të librit që nëse lexoni biografi, duket sikur ke hipur mbi shpinën e një giganti. E një giganti dhe ti sheh vizionin që ka ky gigant. Do të thënë Isaac Newton. Isaac Newton. Po ju cituat, jo, ju cituat Isaac Newtonin për personazh të njohur. Nëse hipën mbi shpinën e Nolit, ku sheh? O, sheh shumë largë, sepse ai vizionit e shumë i largë, dhe ai donde që Shqipëria të bëjë një vënd demokratik, do më thonë një vënd si pas idealeve demokratike amerikane, që djetë që ai nuk e arritit do të, për arsye të ndryshme, Shqipëria ishte një vënd shumë i prapambetur. Do më thonë, donte, po nuk arrit, do më thonë, për pjeke, dhe ku dështuan për pjeke të ti situash? Po, kjo është pasaj një, është 24, po
Përpjekjet e ti të para për të ngritur kishën shqipe. Se përpjekje është dhe kjo takimi me Ismail Qemali, nëse mund të themi kështu. Është një lloj përpjekje, po, përpjekjet e ti të mëdha në fillim ishin për të ngritur kishën shqipe. Po kisha shqipe është një gjë shumë e madhe, është një arritje goxha e madhe. Pra një kishë ku ngjilli lexohet në gjuhën shqipe. Grekët nuk lejonin atëherë të lexohej në shqip. Në shqip, që duhet të ketë pasur goxha kundërshtim për këtë. Është një sakrileg ishte, po patjetër, edhe në komunitet bile kishte dyshime. Nëse duhet ne ta marrim këtë të bëjmë këtë inovacion të madh dhe Noli e bëri. Po ne si opinion publik i kemi dhënë atë që meriton fanolit në mënyrën si e kemi trajtuar ndër vite, qoftë edhe në periudhën e Shqipërisë komuniste. Po gjatë komunizmit Noli është trajtuar me, domethënë, është favorizuar si figurë, le të themi, në thonjza, është folur shumë mirë për të dhe në Shqipëri ka një kulturë të përgjithshme që jo vetëm e pranon Nolin, po e quan njëri të madh, o i lirë sa mirë që bëre, që po shkruan këtë libër e kështu me radhë. Pra duhet si po, figurë. Po është një figurë mjaft e dashur për shqiptarët Noli. Pavarësisht se ka gjëra pasaj që disa i miratojnë, disa jo. Ka disa njerëz që i kanë qëndruar pranë Nolit gjatë jetës së tij, që njihen në publik, si thua emrat njohur, Konica për shumë, mund të jetë një personazh që mund të ketë qëndruar pranë Nolit. Konica në fillim ka qenë miku i tij i ngushtë dhe dini pse, sepse Konica ishte njëri i kulturuar dhe Noli ishte i kulturuar, dhe sigurisht dy njerëz të kulturuar që janë në një komunitet që është mjaft i prapambetur kulturalisht në Boston, në Amerikë, në përgjithësi, njerëzit vinin nga fshatra. Këta diskutonin për kulturën e lartë, për drama, për Shakespeare-in. Dhe Konica ka qenë në Harvard, në Mosgabë. Edhe Konica ka qenë, po mori një master, sa i e kishte marrë atë bachelorin, e kishte marrë në Francë. Kështë që ka qenë një marrëdhënie që është një që ka ndikuar një jetë tipike. Është një interesante mes tyre kjo. Pastaj ata patën konflikt për çështjen e zogut, edhe patën një periudhë disa vjeçare që nuk flisin me njëri tjetrin. Ashtu, ha? Në fund pastaj filluan të flasin. Çfarë ka lënë pas Noli? Dua të them nga familja, nga origjina e tij, ka diçka ose vazhdon rrënja e tij, ka informacion? Dhe mbeti beqar gjithë jetën për arsye që janë thënë, stërthënë. Edhe ai kishte disa motra, kishte 5 motra. Kishte një vëlla dhe këta pastaj u shuan dal nga dal nga motrat e tij, ngeli më vogla sultana dhe në vitet 1980 asaj është marrë një intervistë atje ku jetonte në një fshat Greqisë. Ajo ka treguar ca kujtime shumë interesante në fakt. Po pastaj të tjerët janë të largët, nuk janë njerëz. Ju flisni për një vrim të zezë në një periudhë 1913-1915 për Nolin, për shkuptim? Po, domethënë historia është kjo që ai u lidh shumë me austriakët, austriakët kishin interesat e tyre të luftonin influencën greke, ndërsa Noli donte të ngrinte shqipe, kishën shqipe edhe në Shqipëri ashtu siç bëri në Amerikë. Dhe austriakët e ndihmuan edhe me para. Dhe ky nuk flet për këto gjëra, sepse kur Noli u kthye në Amerikë në 15-ën, Amerika më vonë hyri në luftë me Austrinë dhe të flisje për këto gjëra ishte, nuk ishte mirë. Tani ju do t'jeni në Panajir apo jo? Dhe Panajir fillon nga data 15 nëntor. Ne folëm edhe pak më parë sot në program për Panajirin, do të jetë një festë e librit, të gjithë e kthejmë vëmendjen gjatë muajit të libri. Kështu që ju i ftoni të gjithë, mund t'ju takojnë pan, do t'jeni personalisht vetë, do jemi atje, po. Libri është botimi i i uet presit, unë kam një bashkëpunim gjatë me ata, në fakt, kam botuar disa libra, dhe do të vazhdoj të botoj dhe këto vëllime me ata. Ta apasionojnë të figura, ata nuk e di? Shumë, jashtë zakonisht, po të janë interesante, ti fut rundet në jetën e një tjetëri. Ka një figur tjetër përveç fanolit, ka që komplekse që do doni ta... E di shumë përmendoja në leja të thënjë që kjo komponimi në tresh këshu, le ta qimë si kujtim të bugur, si në një studio televizive me Ilirin, se kushe di kur do ta kemi edhe sërish në studio. Po kjo pjesa e gazdarisë? Mbylla i kapitulli? Apo edhe kjo është pa gazdari? Mbylla, po kjo është një lloj gazetari. Kjo është shumë gazetari. Kjo është edhe gazetari dhe arkeologi. Edhe është akoma po fiksto. Po që na mungon pak ta pranojmë vetë ta vetë. Zëri, figura. Kush e di se sa shumë ta thon. Po apo ta themi edhe ne që na mungon pak, edhe kjo është besoj kënaqësia e çdo kujt që ka një jetë të gjatë në ekran. Mirë, shumë sukses me librin. Dhe faleminderit që gjetë kohën. Edhe komplimente për një punë kolosale që do të jetë në proces me sa duket, sepse është i pari i dy të tjerëve që priten të zhvillosh. Super. Faleminderit. Mirë.